do të përqendrohemi më shumë tek kjo çështje. Në fakt ka marrë për masa të mëdha, ndjeshmëria është e lartë, ka patur reagime të shumta gjatë dy ditëve të fundit që nga momenti i dhënjes së masës së sigurisë për mjekët edhe ditën e sotme. Është cilësuar një skandal i mirëfillt ndër më të mëdhat në shërbimin spitalor në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Ne do të flasim më shumë jo vetëm për rastin në fjalë, pra tek skandali tek onkologjiku, por në tërësi për sistemin shëndetësor. Çfarë probleme ka sistemi shëndetësor dhe pse kjo shfaqet në këtë mënyrë në rastin më të fundit, pra në skandalin në spitalin onkologjikut në kryeqytet. Me mua në studio është juristi Skerdian Dhuli. Skerdian, mirëseerdhe, faleminderit. E bëjmë këtë bisedë për sqarim, për një sqarim. E bëjmë këtë bisedë së bashku, Skerdian, edhe për faktin që e njeh shumë mirë mënyrën se si funksionon jo vetëm spitali onkologjik, por në tërësi sistemi shëndetësor. Edhe për një rast familjar që ke patur aty, por edhe për shkak të punës tënde të mëparshme. Kështu që unë do të ta nisnim për te i këti rasti. Çfarë problemi ka sistemi shëndetësor që doli në sipërfaqe me këtë rast të neveritshëm, të shëmtuar, të dhimbshëm? Ka shumë mënyra për ta trajtuar dhe për ta cilësuar. Dje është shembur sistemi. Ka rënë sistemi përfundimisht. Do të thonë sistemi shëndetësor dje ishte një ngrehi me shumë probleme, ngjarja e fundit e rrëzoi sistemin totalisht. Dhe ajo që di çdo shqiptar është që sistemi ka probleme, po ajo që pa çdo shqiptar është që sistemi u shem në themelet e veta, u shem tek pjesa e luftës me jetën që është kanceri, që është, janë sëmundjet kanceroze. Sigurisht që spitali onkologjik është një nga më problematikët, në mos më problematiku, në të gjithë sistemin shëndetësor, edhe për shkak se aty një pjesë e madhe e pacientëve janë pacient terminal. Për këtë arsye shteti duhet të ishte, përveç se më profesionist, më i gjendur, do të ishte dhe më human ndaj tyre. Sepse pacientët i shkojnë në spitalin onkologjik, një masë e madhe e tyre për shkak të sëmundjeve që ai spital mbulon, në një farë mënyrë e kanë humbur basin me jetën. Po dje nuk ka ndodhur thjesht një problem në spitalin onkologjik. Dje është rrëzuar i gjithë sistemi shëndetësor, i cili atë e kishte hallkën fundore. Përse përgjithson në këtë mënyrë? Ja të ta shpjegoj pse. Korrupsioni nuk fillon te mjekët. Korrupsioni në sistemin shëndetësor dhe problemet në sistemin shëndetësor, ato që janë shfaqur 48 orët e fundit, janë hallka e fundit. Korrupsioni është në sistemin shëndetësor është në formë piramide, ku fillon sigurisht në mënyrë kapilare nga kryeministri deri në qelizën më të fundit. Do ta shpjegoj në mënyrë detajuar pse. Problemi më i madh në rastin e fjalë për shembull ishte mungesa e barnave. Po kush e ka në dorë, që t'ia shpjegojmë qytetarëve, kush e ka në dorë furnizimin me barna të shërbimit onkologjik? E ka qendra spitalore e kontrollit të barnave. E ka agjencia kombëtare e kontrollit të barnave, e ka fondi kujdesit të sigurimit shëndetësor, që në gjykimin tim personal nuk janë thjesht dy institucionet më të korruptuara të sistemit shëndetësor, por nuk kam nguruar që ditën e djeshme t'i quaj organizata të mirëfillta kriminale, sepse qoftë agjencia kombëtare e kontrollit të barnave, qoftë fondi sigurimit dhe kujdesit shëndetësor, dhe nga ana tjetër drejtoria e QSUT-s, mund t'ju shpjegoj dhe procedurën si funksionon. Mirë, ja të lutem, tenderin, po pra, t'ja shpjegojmë qytetarëve. Ta shpjegojmë se nuk është vetëm qëllimi që ti marrim këto agjenci organizata. Po s'është kjo qëllimi, qëllimi është ato treguohen. Shiko, ato janë rrëzuar dje. Bruna, me ngjarjen dieshme janë rrëzuar të gjithë. Pra dje ka rënë sistemi shëndetësor. Qëllimi është që ne duhet të themi problematikat që këto kur të rinë ndërtohen të mos ndërtohen më siç ishin. Pse thuan organizata kriminale? Ja do ta shpjegoj pse. Së pari lidhet me mungesën e barnave. Si funksionon? Ministria bën tenderin në bazë të kërkesës që çon QSUT-ja. Pra QSUT-ja bën me hamendje një planifikim vjetor sipas statistikave të saj dhe i kërkon ministrisë shëndetësisë tenderin e medikamenteve. Por në momentin që këto medikamente mbarojnë, sepse mundet të ketë më shumë pacientë sa planifikimi, atëherë QSUT-ja ka të drejtën që të zhvillojë një tender me procedurë të përshpejtuar pa e pasur ministria këtë pjesa të aktivitetit saj, sepse spitali kërkon medikamentet. Kush e kontrollon këtë tender? Drejtoria e përgjithshme e QSUT-s. Tani, aferat korruptive që kanë ndodhur në këtë spital është sepse
Dhe këtu del një problem madhor. Pse u gërtha Marastiliu në kohën që ishte ministre, ka qenë në dieni të kësaj çështje. Pra, dhe unë kam të gjitha burimet e sakta. Ka pasur dieni ministra për çfarë po ndodhte në spitalin onkologjik. Dhe në një mbledhje të zhvilluar, po ka patur dieni një sekond për faktin që sepse po ndodhte, po përveç atyre, përveç mungesës së ilaçeve, po bëhet edhe kjo që është kriminale, që është ndarja e terapisë. Po. Ministra ka qenë në dieni të kësaj. Dërgoheshin tek privati. Jo, jo, ndarja e terapisë, pra një terapi për dy pacient. Okej. Por kjo bëhej për shkak të mungesës së ilaçit. Çfarë prova ke që ministra ishte? Ish ministra ishte. Ministra ka qenë në dieni të kësaj sepse ka sepse në mbledhjen e zhvilluar dhe kjo ka ndodhur që në 2019-ën, i ka kërkuar drejtorisë së QSUT-s që farmacia e QSUT-s të mos lëshoj më medikament të papërgatitur dhe medikamentin të përgatitur spitali onkologjik, po ta lëshoj medikamentin të përgatitur, pra në atë materialin e serumit që quhet në gjuhën popullore, të shpjegojmë kështu qytetarëve. Në atë pjesën ku bëhet gati ilaçi, ilaçi të mos bëhej gati në spitalin onkologjik, po të vinte nga farmacia qendrore. Pra të ishte një farë mënyrë i centralizuar, i kontrolluar që spitali onkologjik, persona të caktuar të cilët bënin këto lloj allëzhverishesh, të mos kishin më mundësi të abuzonin. Për këtë kanë qenë në dieni këta se prandaj e kanë bërë këtë lloj prandalimi. Por çështja nuk është thjesht, do të thënë, problemi me Marastiliut në këtë rast nuk është vetëm ndryshimi i skemës. Problemi është që duhet të kishte nxjerr hajdutët sepse abuzimi vazhdoi dhe nëse ti ndryshon në moment është kontrolli i lartë të shtetit që në raportin e tij në 2021-shën dhe 2022-shin ta nxjerr skëter ministrinë e shëndetësisë dhe që sultan. Dhe nga ana tjetër shikoj çfarë ndodh. Fondi sigurimit dhe kujdesit shëndetësor, i cili duhet të menaxhonte shpenzimet, duhet të kontrollonte, të auditonte shpenzimet e qendrës spitalore, nuk e ka bërë. Pra, të gjitha institucionet janë një katastrofë vërtet. Dhe në fund fare është që pse kjo, domethënë, pse që SUT është thënë problem? Sepse e gjithë Shqipëria bruna shkon në QSUT. Dhe kjo është e patolerueshme. Një pjesë e spitaleve rajonale dhe gati 80%, dhe gati 80% e spitaleve bashkiake sot janë o me shërbim të cunguar, o një pjesë prej tyre janë thjesht referues drejt Tiranës. Sistemi referimit, i cili në gjithë botën funksionon në perfeksion, në Shqipëri është problem kryesor. Se çfarë ndodh? Ti paraqitesh te mjeku familjes, mjeku familjes është kthyer thjesht në një sekretar që shkruan dokumenta dhe referon në qendrat spitalore dhe është e patolerueshme që e gjithë Shqipëria të pllakoset në tre qendra terciare, pra qendra spitalore universitare në Tereza, në spitalin e traumës dhe në sanatorium. Se kjo çfarë prodhon? Kjo prodhon mbi ngarkesë, ku ne në spitalin onkologjik kemi. Nuk e justifikon faktin. Absolutisht jo, jo. Jo, kjo prodhon diçka tjetër. Kjo prodhon mos shërbim ndaj pacientit, se është e paimagjinueshme, është e paimagjinueshme që qendra spitalore universitare në spitalin onkologjik të ketë 11 shtretër për punktin e kimioterapisë dhe ndërkohë të ketë minimumi 30 pacient ditor. A mund të më thotë si zgjidhet ky problem? Nuk mundet që të bëhet kimioterapia me turne, sepse atje ka pacient që vjen nga rrethet largëta. Nuk mundet t'i thuash ti një pacienti që vjen nga Kuksi, nga Dibra, nga Saranda, ku diun, t'i thuash që ti do ta bësh kimioterapinë turnin e dytë. Ja, të kuptojmë diçka. Dhe ana tjetër, shikoj çfarë ku është rrëzuar sistemi. Sistemi është rrëzuar edhe diku tjetër që duhet të ishte e shenjtë, besimi pacient-mjek. Me ngjarjen që ka ndodhur, rreziku më i madh, rreziku kryesor për mendimin tim është humbja e besimit të mjeku. Shqipëria ka në total rreth 6000 mjek me plus minus të regjistruar në urdhrin e mjekut. Të garantoj që unë edhe për shkak të punës time disa vjeçare në sistem shëndetësor, minimumi 4000 prej tyre i kam pas bashkëpunuar e punuar me ta. Më beso ashtu siç njoh mjek të korruptuar, as më vjen trup ta them, ashtu dhe unë njoh heronjt aty sistemi. Padyshim. Dhe është e patolerueshme që ngjarje të tilla që kanë rrëzuar sistemin në vetvete të njollosin bluzin e bardh, edhe të atyre që janë heronj. Shqipëria, më beso, ka mjek të cilët do të ishin të aftë të punonin në cilin do shtet të botës. Nuk për shkak të aftësisë të tyre. Nuk e diskutojmë fare që ka mjek dhe për mua rreziku kryesor, absolutisht. Dhe rreziku kryesor, Bruna, në këtë moment është që ne po çojmë një përplasje e cila nuk është e sotme. Sot përplasja thjesht ka shpërthyer, si thua, është bërë thjesht evidente. Përplasja ka 10 vite sepse e ka gjenezën të shëndetësia falas. Po ma thua 10 vite se ke 10 vite ti që ke punuar në sistemin shëndetësor?
Përtej kësaj, përtej punës time në sistemin shëndetësor, por ka problem tjetër. Problem në sistemin shëndetësor. Jo, jo, problemet padyshim. Vetëm mos ta politizojmë. Absolutisht jo, absolutisht jo. Por ka diçka. Korrupsioni rrushfetet një herë. Korrupsioni ka ekzistuar, do ekzistojë çështja e ekziston njerëzimi. Nuk diskutohet kjo pjesë. Jo, jo, po them tjetër gjë. Dhe ta themi që prej këtyre 10 viteve po bëhet nami. Jo, po them tjetër gjë. Duke u thënë shqiptarëve që shëndetësia është falas, ndërkohë shëndetësia duhet të ishte sektori më i kushtueshëm në buxhetin e shtetit. Garantet ne nuk ne kemi një buxhet për shëndetësinë që nuk e kalon 6%. Por sa duhet të jetë? Sepse është e pamundur që të imagjinosh që spitali onkologjik të mbetet pa medikamente. Si ka mundësi që gjeta në këtë dosje, edhe profesioni më ndihmon në këtë rast, një farmaci e cila ndodhet në mes të Tiranës, tani këtu duhet të mbetemi pak. Duhet të cila shet medikamente për spitalin onkologjik. Duhet ta kuptoj pak. Kjo është e paimagjinueshme, Bruna. Skerdian, ma shpjego pak. Këto medikamente në këto farmaci kush i dërgonte? Vetë mjekët i çonin? Atëre, jo. Si bëhet? Ja të shpjegoj. Këto janë medikamente që hyn kontraband. Po. Janë medikamente që duhet që shteti, pra Ministria e Shëndetësisë dhe QSOT-ja ti blinin, ti tenderonin për spitalet. Janë medikamente spitalore, jo farmaceutike. Nuk i tenderoni dhe nuk i blini në mënyrë të qëllimshme? Atëre, shiko çfarë ndodh. Nuk di ta them këtë duhet ta thot prokuroria. Unë mendoj që është bërë në mënyrë të qëllimshme dhe do ta shpjegoj pse. Këto medikamente i shiste vetëm një farmaci në Tiranë. Nuk ngjen dot në farmaci në përgjithë Shqipërinë medikamente spitalore të këtij niveli. I gjen vetëm në një farmaci ku personi sot është në mas sigurie, detyrim paraqitje. Tani, si është e mundur? Nuk e dinte Agjencia Kombëtare e Kontrollit Barnave që kjo farmaci në qendër të Tiranës, në bulevardin Zogu i Parë, ngjitur maternitetin Koçokloje, Mbretëresha Geraldine, ndodhet kjo farmaci. Nuk e di Agjencia Kombëtare e Kontrollit Barnave që kjo farmaci më e famshme në Tiranë shet të tilla medikamente? Nuk e di fondi i sigurimit të kujdesit shëndetësor pra, që kjo farmaci. Këto medikamente duhet të ishin në spital? Këto medikamente duhet të ishin në spital, të tenderuara nga QSOT-ja, sepse janë medikamente që nuk mund të blihen nga pacienti për shkak të kostove shumë plata. Nuk kanë qenë asnjë moment në spital apo ishin shumë pak dhe mbaronin? Ishin shumë pak dhe mbaronin. Dhe detyroheshin pacientët që nuk ju binte rada më të përfitonin nga këto. Shkonin tek ajo farmacia tek bulevardi Zogu i Parë. Aty që çmimi ishte shumë herë më i lartë. Çmimi patyshim që është shumë i lartë. Tani un ka punuar në kompani farmaceutike. Si është e mundur që asnjë kompani farmaceutike nuk i siguronte dot këto lloj medikamentesh, sepse ma beso është këto medikamente nuk lejohet të hyjnë në Shqipëri. Këto medikamente hyjnë vetëm me tenderim, vetëm me kontratë spitalore. Nuk lejohet një farmacie e caktuar ti qarkullojë këto medikamente. Si është e mundur që hyjnë? Pra, këtu ka rënë doganat. Si kanë hyrë këto medikamente? Ka rënë, prandaj them që nuk e quajta pa qëllim organizatë kriminale Agjencinë e Kontrollit Barnave. Sepse nuk e ka bërë kontroll. Më fal pak, si është e mundur që Agjencia e Kombëtare e Kontrollit Barnave ka bërë kontroll në këtë farmaci? Se për kontroll periodik e ka detyrim ligjor të bëj kontroll periodik. Nuk e ka bërë kontrolli periodik dhe nga ana tjetër kjo farmaci në një farë mënyre ishte oligarkja e këtyre lloj medikamenteve. Po ishte monopol, po kjo do të thotë monopol me jetën, Bruna. Kjo do të thotë të bësh monopol në sëmundjet kanceroze, përveç se është e paligjshme, është kriminale, është edhe çnjerëzore. Tani më shpjegoj edhe diçka tjetër. Dërgimi i pacientëve tek privati, si bëhej? Atëre, që do të shpjegoj. Të paktën nga sa unë kam lexuar nga publikimi i dosjes, shiko çfarë ndodh. Spitali paisja eko Baltit, diçka e tillë, përveç se ishte e dëmshme për shëndetin e pacientëve, edhe ashtu siç ishte ajo nuk ishte vendosur në punë. Dhe këtu drejtoria e QSOT-s duhet të mbajë përgjegjësi penale, sepse kishin blerë një paisje e cila nga mjeku radiolog, një ndër më të mirët e Shqipërisë, nga doktor Adrian Hoti, i cili është aset kombëtar, ma beso, është aset kombëtar, ishte radiologu i spitalit onkologjik dhe e dini që është larguar nga ajo detyrë për shkak se e di çdo të thot mbi ngarkes, Bruna, të bësh 60 eko në ditë, e di çdo të thot fotograf të jesh, 60 fotografi. Po, e sqaruam këtë, mbi ngarkesën. Mbi ngarkesa po, e di çdo të thot kjo, do të thot që duke u larguar doktorin nga spitali, më fal, po ku do shkojnë pacientët? Do t'i drejtohen privatit, sepse duke u larguar një doktor të tillë. Pikërisht, jo, dakor, kjo është problemi. Dhe nga ana tjetër, i drejtojnë privatit vet. Pacienti detyrojnë mjekët. Pacienti në gjithë Shqipërinë, e di pse drejtohet tek privatit. Po. Shikoni, sot kam bërë në një reagim publik në rrjetet e mia sociale, kam denoncuar një rast në Sarandë, i cili është qyteti që unë jam rritur. Tani, duke qenë se unë jam lindur e rritur aty, e njoh
problematikën prej shumë vitesh. Pa. Si është e mundur që spitalin Sarandës nuk bën dot skaner me kontrast? Tani ke dy rrugë, ose do shkosh ta bësh skanerin në Vlorë ose në Gjirokastër, do harxhosh minimum 100.000 lekë vetëm naftë dhe orvatje vajtë ardhje, ose do ta bësh në privat që kushton 150.000 lekë vjetra. Po pse nuk është, pse kjo ministri, pse ky shtet nuk shkon të vendos në Sarandë fjala bie? Mora një shembull, mund të marr 30 spitale bashkëqe të tillë. Ka problemin ngjashëm edhe në spitale tjera. Ka spitale pafund që kanë të njëjtat probleme. Të mos bësh dot një shërbim minimal skaner me kontrast. Nuk ka mjek, unë nuk njoh asnjë mjek në Shqipëri që kërkon skaner pa kontrast. Sepse i jep pamje të pamjaftueshme e përrjedhoi, ai nuk nxjerr dot diagnozën. Që do të thotë, si është e mundur që ky shtet surrugato e ka lejuar në këtë formë, e ka lejuar që pacienti të shkojë te privati. Ma beso këtë. E ka lejuar pra, që pacienti. Pra, që edhe tek onkologjiku është lejuar që pacientët të shkojnë patjetër, nga privati. Nuk është lejuar, do të thënë pacienti nuk e dërgon te mjeku te privati. Pacienti shkonte në privat si e vetme zgjidhje. E di çto, më falni pak. E di çfarë ndodh një tjetër maskaradë që ndodh në gjithë këtë sotën kjo. Ky sistemi referimit për shkak të mbingarkesës që kanë këto qendra terciare, ta lë vizitën apo kimioterapinë 20 ditë kusur më larg. Po për 20 ditë metastazat kanë futuruar puna. Pra atje je në bast me jetën. Prandaj do duhet që investimet të kryeshin në spitalet rajonale. Është e vërtet që është krijuar në disa spitale rajonale, ku përfshihet edhe spitali Vlorës, se unë njoh shumë mirë këtë spital, është krijuar një punë të kimioterapie. Por ka një problem. Pacienti për shkak se shteti nuk ka besim tek mjekja onkologe në rastin e fjalë, i hek të drejtën e vulës dhe duhet i pacientin ta sjell në Tiranë dhe pastaj pacientin të shkojë te onkologja. Po pse mo, pse duhet bër ky lloj sorollatje pacientëve? Do të thënë, e merr pacientin nga Saranda, e sjell në Tiranë, pastaj e çon në Vlorë dhe pastaj mbaron kimioterapinë në Vlorë dhe duhet vi prapë në Tiranë dhe pastaj duhet bër operacionin dhe duhet shkojë të ndihmojë ndjekjen pas spitalore në Vlorë. Do të thënë, këta e torturojnë pacientin deri në atë çelësi që t'i urrehet jeta. Dhe sigurisht që spitalet bashkiake pothuajse shumica të mosë prej tyre janë o në shërbim të cunguar, o një pjesë prej tyre janë pothuajse jashtë shërbimit. Jashtë shërbimit ja kanë në këtë kuptim fjalën, jo se s'kan mjek. Kan mjek që janë heronj për to. Po kan mjek pak. Po kan, më falni pak, si mund të mbahet në spital si Gjirokastra me 2 ose 3 anestezist? E di çdo thotë kjo? Çdo thotë që anestezistët rri non stop në punë. Dhe ajo ka shumë të thjeshtë. E referon pacientin në spital se s'mund të rri. Pa, doktori nuk mund të jetojë vetëm në spital. Mirë. Dhe kjo çfarë sjell? Kjo sjell mbingarkesën që sot dhe përjedhoi sjell abuzimin. Tani njerëzit janë të prirur që ta që këtë mbi popullim të që sotës të mundohen ta zgjidhin në format palishme. Edhe diçka tjetër Skerdi, për mjekët është vendosur masa detyrim paraqitje për mjekun Gashi dhe arrest në shtëpi për disa të tjerë. Se pas e konsulove të mija, detyrim paraqitje. Po shiko që fa ndodhë. Dhe jo për korupcion, përse kjo mas? Sepse së pari nuk e fakton dot. Farmacisti, i farmacisti në fjallë, nuk ka për korupcion. I ka fut ilaçet kontraband. Dakord, këtë duhet ta verifikojë Agjencia Kombëtare e Kontrollit të Barnave. Por problemi që ndron që nuk faktohet që këta mjek kanë marrë pacientin nga shteti e kanë detyruar ta çojnë te privati. Nuk faktohet kjo. Mund të ketë abuzime në mënyra të ndryshme, të tjera është përdorim detyra, nuk faktohet dot korrupsioni në këtë rast. Çështja është këtu. Ky nuk është problemi i tre mjekëve që dolën atë dosje. Mesazhet që janë bërë publike, nuk është një provë ndonjë. Jo, nuk është korrupsion. Sepse bëhet fjalë për mesazhe në klinikë private, dhe sikur. Dhe përveç kësaj, ka diçka brenda. Mjeku i cili ka dalë në këtë dosje, në profesionin e vet është super jaft. Është super jaft. Kjo ka sjell, po pra, kjo ka sjell që pacientët të shkojnë edhe drejt privatit. Kjo ka sjell që se duhet pranohet edhe një gjë. 5 kirurg ka spitali onkologjik. 5 kirurg përballojnë një Shqipëri bruna. E imagjino çdo të thotë 5 kirurg të përballojnë një Shqipëri, është e pa imagjinueshme. 6 nuk e di diçka e tillë janë, jo më shumë se kaj. Dhe ka operacione që ata nuk mund të hyjnë vetëm. Çdo të thotë duhet të hyjnë bashkë me kolegë. Pra, duhet shiko, ka një moment i bruna që këtij sistemi të shkohet në rrënjë. Dhe që këtij sistemi të shkohet në rrënjë do të thotë që ti institucionet drejtuese të Ministrisë së Shëndetësisë, Fondit të Sigurimit Kryesor Shëndetësor, Agjencinë e Barnave, më falni pak. E dini ju që një pjesë e madhe e medikamenteve që qarkullojnë në Shqipëri nuk certifikohen në Europë? Më falni pak, po. Ndjesi po jo bëj personalisht të pyetje. Ju për fëmijët tuaj, e dini që merrni ilaçe
në farmacit tona, që jo të gjitha prej tyre kanë certifikimin, sepse nuk qarkullojnë në Europë, ta shpjegoj sepse. Përse ndodhë kjo? Ja, se që ndodhë. Në vitin 2014, ish ministri Ilir Beqja, i cili në gjykimin tim personal, po jo vetëm, është krye korruptuesi i sistemit shëndetësor dhe është shkatruesi i sistemit shëndetësor shqiptar, sigurisht bashkë me Edi Ramën dhe çfarë pasuan më pas, kërkojnë ndryshime ligjore. Ligji më parë shumë nuk lejonte që në Shqipëri të hynin barna të cilat nuk qarkullonin në shtetet evropiane. Europa ka atë që quhet EMA, pra Agjencia Evropiane e Barnave. Po. Agjencia Evropiane e Barnave certifikonte deri në 2014 çdo medikament që qarkullonte në Europë dhe në Shqipëri hynin vetëm ato medikamente të cilat qarkullonin në Europë që ishin të certifikuara nga EMA. Qartë. Me ndryshimin e ligjit, në Shqipëri hyn dhe medikamente të cilat nuk janë pjesë e Bashkimit Evropian. Pra nga Turqia, nga India, nga shtetet tjera. Përse u bë ky ligj? Me çfarë përfitimi? U bë ky ligj që kompanitë të caktuara të përfitonin dhe të sillnin medikamente surrugato në Shqipëri me çmim të ulët. Si është e mundur, Bruna, që një paketë cigare të kushtojë 4000 lekë të vjetra, 4 euro dhe një kuti me medikamente të kushtojë 3000 lekë të vjetra, e cila është në listën e rimbursimit. E dini çfarë skeme kriminale është listë? Skema është për që të përfitojnë disa persona? Patjetër, patjetër, sepse, më fal Bruna, po këta kanë rrezuar dhe ligjin e ekonomisë. Si është e mundur që të kushtojë një kuti ilaçi 4000 lekë? Po çfarë cilësie ka ai medikament? Si është e mundur që në listën e rimbursimit e dini ju që gjysmën e ilaçeve që marrin të moshuarit shqiptarë që janë të smur kronik janë ilaçe surrugato, sepse më fal, e di që ka 4 vjet fondi i kujdesit shëndetësor, fondi i sigurimit të kujdesit shëndetësor që nuk ka rinovuar listën e barnave të rimbursueshme, sepse lista është monopol i një kompanie të vetme. E diti që, më fal, e diti që ka kompani farmaceutike që emrojnë dhe ministrin. Po ka kompani farmaceutike me grup parlamentar në Shqipëri, nuk ndodh askund në botë kjo. Që do të thotë, këtu prandaj të them që problemi ka shkuar në themel. Në themel, kjo është një çështje e cila kërkon sigurisht, ore ditë. Tani me që ra sistemi, me që sistemi ra, se ka rënë sistemi në këtë moment, duhet ndërtuar nga e para. Unë nuk e kuptoj kompleksin e Manastiliu të tani të kërkoj falje për çfarë ka bërë që ka bërë katastrofë. Manastiliu do duhet të reagonte në momentin që i ra në dorë shtetësimi në 2019. Do duhet që personat të shkonin në burg në 2019, jo në 2024 në Bruna. Jemi 5 vjet me vonesë, di çdo tot, i kupton pasojat. Unë më fal pak. Unë spitalin jemi drejt fundit. Jemi drejt fundit. Unë spitalin onkologjik, spitalin onkologjik e kam pasi shtëpi ty me në dytë përveç punës time, po kam pasi edhe për rrethana familjare. Po unë nuk kam për ta harruar kurrë një zonë nga Konispoli, e cila duhet bënte kimioterapi, nuk do ta harroj sa jam gjallë. Duhet bënte kimioterapi dhe duhet kthehet në Konispol dhe duhet që në 2000 deri në 2020 kjo lloj skeme do duhet që të shtyheshin njerëzit aty në radhë për të marrë një numër, sepse ka vetëm 11 shtretër. Më falni pak, e di çdo thot, do bënte kimioterapin dhe do duhet të kthehet në Konispol. Shumica e këtyre politikanëve që dalin për studio tu, tu thuash ku bie Konispoli, nuk e gjejnë dot në Google Map, Bruna. E kupton çfarë u kanë bërë këta shqiptarë? Do të thënë, këta sistemi shpresojmë që ky rast, kjo ngjarje e shëmtuar, ky skandal që ka përfshirë spitalin onkologjik, le të shërbejë si një mësim që diçka aty të ndryshojë. Dhe përveç kësaj, duhet bëjmë një apel që është më i rëndësishmi që mjekët nuk janë problemi, janë zgjidhja. Më beso, zgjidhjen e sistemit shëndetësor e sjellin vetëm mjekët. Pse? Sepse ata e dinë ku çalon, ata e dinë problemet e tyre. Nuk është normale gjithë kjo lloj balte ndaj mjekëve, sepse në finalen e vet jeta jon varet tek ata. Dhe nuk është normale që për shkak të gabimeve të dikujt të njolloset një armatë e tërë mjekësh, se më beso, Shqipëria ka mjek të sistemit. Në absolute, ka mjek të aftë Shqipëria që janë të aftë të punojnë në cilin do vend botës. Skerdi, unë të falenderoj shumë që zhvilluam këtë bisedë së bashku, përsëri dhe një herë le të shërbejnë biseda të tilla, raste tani që sistemi ra do duhet ndërtuar, do duhet ndërtuar dhe dëgjova diçka nga ministra. Nuk është e thjeshtë. Nuk është e lehtë. Dëgjova diçka nga ministra e shëndetësisë, ndjesa unë emrin nuk ja kujtoj, sepse është gjëja e re, që tha do ndryshoj ligji për mjekët. Po pse mo, ky që ka problemin në Shqipëri? Skerdit, falenderoj shumë. Falenderoj dhe juve. Një hapësirë publicitare sërish pas pak bashkë.